Misionin e tij për të ndihmuar në zgjidhjen e krizës në Bjellorusi, Edi Rama e institucionalizoi përmes një mbledhje të posaçme të Këshillit për Hershën të OSBE-së. Si kryetar në detyrë organizatës, Kryeministri i Shqipërisë sqaroi se nuk kërkon të imponohet. Kufit që i vendosi Rusia nëpërmjet telefonatës së Sergei Lavrov për të mos ndërhyrë në çështjet e brendshme të Minskut, Rama e bëri të qartë se nuk ka ndërmend t'i kalojë. Duhet të bëj disa gjëra të qarta. Sado të forta të jenë opinionet që kemi, nëse duam të luajmë këtë rol konstruktiv, nuk na takon të ndërhyjmë në çështjet e brendshme mes autoriteteve të larta të Bjellorusisë dhe shoqërisë që ka dalë në rrugë. Sado të forta mund të jenë ndjenjat që ne si individ mund të kemi, ndërkohë që shohim këtë skenë, nuk na takon ne të marrim anë. Se nuk ka ndërmend të imponohet askujt, Rama e theksoi disa herë. Ne mund të ndihmojmë për këtë, por nuk mund ta zgjidhim këtë. Duhet zgjidhur në Minsk dhe midis popullit të Bjellorusisë, në respektin e plotë të pavarësisë, suverenitetit dhe të drejtave të tyre të njerëzit. Ky nuk është imponimi OSBE-së mbi Bjellorusinë, krejt e kundërta. OSBE-ja ofron vullnetarisht veten, ndikimin e saj, vullnetin e mirë që Bjellorusia ta përdorë si një antare aktive barabartë dhe sovrane e komunitetit tonë. Jam i gatshëm ta bëj të funksionojë, të angazhohem, të dëgjoj e të mbështes në çdo mënyrë të mundshme. Ju bëj thirrje autoriteteve bjelloruse, ju lutem, jepini një mundësi kësaj oferte. Dhuna në protesta dhe cënimi i lirisë së medias ishte alarmante për kryeministrin, ndonse në vendin e tij është përballur me akuzat e ngjashme nga opozita. Ndalime në masë, kufizimi mediave dhe në informacion. Monitorimi nga OSBE tregon që qindra gazetar janë arrestuar dhe janë dëbuar apo edhe dhunuar. Kjo është alarmante. Gjatë qëndrimit në Vjenë, Rama zhvilloi dhe takime dypalëshe, sa i me zëvendës sekretarin amerikan të shtetit, Stephen Bigum, si dhe me sekretarin e shtetit në Ministrinë e Jashtme Gjermane, Miguel Berger. Thank you.